Territori shqiptar për datën 12 qershor 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme me dominim të kthjellimeve dhe intervale të gjata me diell në pjesën më të madhe të vendit. Vranësirat do të jenë të pakta dhe kalimtare, kryesisht në zonat malore gjatë orëve të pasdites. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në të gjithë territorin, ndërsa në zona të izoluara do të ketë vranësira të lehta kalimtare. Pasditja vijon me mot të ngrohtë dhe të qëndrueshëm pa reshje, domethënëse, temperatura minimale pritet të zbresë deri në 13 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 32 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 10 deri në 12 orë me diell, era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekondë, deti do të ketë dallgëzim të ulët, rreth 1 deri në 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i lartë, rreth 8. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5, ndërsa perëndimi rreth orës 21 minutë. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë: Shkodër, 19 deri në 32 gradë Celsius. Kukës, 15 deri në 28 gradë Celsius. Peshkopi, 14 deri në 28 gradë Celsius. Tiranë, 18 deri në 31 gradë Celsius. Durrës, 20 deri në 30 gradë Celsius. Kavajë, 19 deri në 30 gradë Celsius. Elbasan, 18 deri në 31 gradë Celsius. Berat, 19 deri në 32 gradë Celsius. Korçë, 13 deri në 26 gradë Celsius. Vlorë, 20 deri në 30 gradë Celsius. Gjirokastër, 14 deri në 28 gradë Celsius. Sarandë, 20 deri në 30 gradë Celsius.